Që nga fillimi e agresionit rus, piloti Ukrainas Rostislav Lazarenko ka kryer më shumë se 330 misione aerore. Ditën e parë të luftës, ai përfundoi misionin e tij të parë. Nikto ne znamy, ka jakoj jakim rozmirom kolona. Mi skazali priblizno 700. Ishim përballë së panjohurës. Objektivi ishte një autokolon me 700 mjeta ushtarake që vinin nga Krimea. Pasi hodhëm planet në letër dhe po shkonim drejt avionëve, piloti partner Sasha më tha se kishte frikë. I thash se dhun kisha frikë, por duhet të veprojmë. I thash se kush do të luftonte nëse nuk luftojmë ne. Ky është besimi ynë. Tregon për zërin e Amerikës piloti Rostislav Lazarenko. Me majmë të sërbit, këtë këtë bu të rëbit. Dhe ka këshu nashë dole. Deri me njësën 24 shkurtit e viti 2022, piloti Lazarenko dhe kolegu i tij kishin shkatruar kolonën më të madhe ushtarake ruse nga Krimea, por piloti Sasha vdiq kur avionit i u rrëzua. Piloti Lazarenko flutroi përmes një reflakësh, por mbijetoi. Oficeri 28 vjeçar vazhdon të luftojë pothuajse çdo ditë kundër agresorëve rus. Ai thotë se pilotët ukrainas janë të etur të mësojnë të flutrojnë avionin F-16, që ka aftësi të larta dhe të mbrojnë vendin e tyre. Знаючи своїх, знаючи наших людей, знаючи. Duke njohur ekipin tim dhe ukrainasit, e di se kur ata të shkojnë për të stërvitur, ata do të bëjnë gjithçka që të përvetësojnë njohurit për avionët e rinj sa më shpejt që jetë mundur dhe të kthehen në front. I povernutis. Piloti Oleksej, i cili nuk e dha mbi emrin për arsye sigurie, po lufton krah për krah me kolegun e tij Lazarenko. Vehicle. F-16 will be break advantages of... Avionet F-16 do të mposhtin avantajet avionve rusë U-35, sepse avionet F-16 rrisin distancë e angazhimit, pra do të kemi aftësit për të shkatruar armikun në teritore që kanë marrë në Ukrainë. Territory of Ukraine. Pilotëve Ukrainas duhet të kapërcen pengesa gjysore, por Leksej thot se pilotët Ukrainas tashmë din shumë për avionat F-16. About some aircraft systems, about some... Sistemet e avionve, fluturimet, taktikat, teknikat, diçka që nuk është problem për pilotët tanë. Instruktorët Ukrainas na mësojnë se duhet të bëhësh një me avionin. Është e njëjta gjë që mësohet pilotëve në gjuhën angleze. Will be the same. Zëdhën si Forcave Ajrore të Ukrainës, Juri i Nat, thotë se pilotët Ukrainas po trajnohen me simulator fluturimi. Sensor një ekrani, se cërë. Avionet F-16 kanë ekrani me prekje, pra duhet kuptuar funksionimi, ashtu si kurse një fmi mëson të luaj një loj me kompjuter. Fëmijët mësojnë hapasapi, pra duhet pa ko për të përshtatur. Shumë adaptuatisë. Zëdhën si thotë se pilotët Ukrainas janë të gatshëm. Janë përzjedhur 10 pilot që do të shkojnë të trajnohen në vende të ndryshme, po ashtu edhe inxhinierët e aviacionit për mirëmbajtjen. Janë pilot që din anglisht, të rinj dhe të motivuar. Një ekipë ju do të dinë avçatë. Zoti Ignat thotë se pilotëve Ukrainas u duan rreth 4 muaj trajnim për avionin F-16, 2 muaj më pak se sa mendohej më parë. Edhe pse ka shumë për të bërë, pilotët Ukrainas janë të etur për të përmbushur pritshmëritë të mëdha me të cilat përballen në Ukrainë dhe më gjerë.